Më të shkurt. O, Bleano, ka dole mërë 4 lule t'i plecojmë. O, Blean djoli, haj, dole, flasa. E ngërë të shumë të tonë njërës. E, shkara ka bo që këj Leoni, sët e dunë. Falem derit shumë. Leoni? E, jo, Bleoni. Lola. A, pa që këj flakoni, më njofta. E, sa, falem derit krejtve. Më së mështeni me bosane. Ja, falem derit. Më së mështeni me bosane Tarzanit se... Bërimi pëllu me nënë në fatë. A, okej, super. Ere dysh e kim, hajde! A në gjithë vida. Kitë se boshko, ere dysh. Rullë e kurë, njëz. Qeni, hu hu! Au... Parfum, parfum. Njëz, të rrgjë të kryshtë të afron. Të pitarja, me. Një lule kuqe, një lule kuqe, një lule kuqe, një tiktok. GG. GG. Një lule kuqe, aglore. Oh my god, që thirët ajo së... NPC. Në Anglija, në Amerikja kanë pas njësë ndo këtë tina, fa e më dirit. NPC. NPC, po, unë s'kisha mujtë. O është të gjumë, një një unë i burë, një 4-5 orë, vetëm që është të bënë. Unë jam NPC-ja, unë jam NPC-ja i Kosovës, tash. Freja njëzë dhe të tash. Përshëta po thëmi në knosë të kishë ma erët, se këmë boqë ashtu. Atë që kë Këj hec, kështu kështu po hec, i vjen një lule, i vjen një lule dhe thëtë O, fajm dhek për lule, o, sa mi e era e lules, po që është? Kështu bëjsh a anë, fajm dhek për follow, fajm dhek për follow, fajm dhek për share. Nësa rejnë e bëjnë e like. Po para më në burë ato e bëjnë 4-4 orë. Fajm dhek për follow, fajm dhek për follow, fajm dhek për share. Nësa rejnë e like. Aglure. Së kësha mojnë. Tina, fajnë ndirët. Follow, fajnë ndirë follow, fajnë ndirë përshirë. Oh my god. Tara be liked. Fajnë ndirë follow. Fajnë ndirë follow, fajnë ndirë follow, fajnë ndirë përshirë. Fajnë ndirë okej. Tara be liked. Njerës rrungë në fundin, se Ariani jo njësë që ka njësë NPC-së me bohe. Një lulli kuqe, një lulli kuqe, një lulli kuqe. E? Lina, fajmë dirë. Fajmë dirë për follow, fajmë dirë për share. Një lulli kuqe. Oh my god, së kësha mujtë të ndite që të me bohe. Lure. Njerës rrungë në fundin, Erisi! Okej, fajmë dirë qëmë. Pak si rëbët, po valoj. Një për share, ose rëbë e like. A dita, pa e në dhe. Rrën e fundi njërës. Vilda! Oh my god, pa e më dherit, kinga. Në më mdjojen. Kërë të hupë mdjojen, të hupë mdjojen. Vida, Eristi, Tina, falemderit që më të tonë dhe njësë. Së mund që ata ka 5 orë të botë si sene, në së guptaj. Ja, së mund. A më këta në Amerika, dhe nësa shumë kështu i gjujnë? Po, këm po, unë në dumja njësë që ashtu prej sotit me bo. Në katastrofë, dhe. Me më gjujtë qëkomë. Po, e qëka po nëse a gjujnë Leonin? Këta në për balkonit nështë. Bani loj, ka krejt, ej, hajde! Njës, të të që një duen. Krejt bashk njës. Gënë më spote me ime nëjë kënti, se anë vështë poshtë. Jo, nuk e pota njët, bu. Të kisha thonë, në arjen. Mos të një. Thash më s'me të pengu, se nështë ta ke posë me ime nëjë kënti. O, një kam, kurës nuk më pëngon kërkushin, nëse e kam këtë shak në listë se më pëngon kërkushin, valojnë. As ti, as kërkushin tjetër. Unë nëse s'kam qef anaj sen, unë hi tham e që shtuar janë, unë por një janë këta me qpek që në lojfin, ose du me hi me të kanë tjetër, se... Unë e forja ja, s'po s'ta një që. Lërët, falem dhe jërët krejtve. Edhe, në kesh me flakonin së djeqët, po të tham drejt, tha dhe flakonin, tha mirë për ty, tha që kjarë janë shumë djali mirështë.
Faleminderit shumë, faleminderit shumë, thuj plakronit, edhe ai shumë djalësh. Se sa herë që po ina me ta po bëjmë ai gore, po knaqem shumë. Ah, knaqem shumë ta. Unë përpara kam një shumë me Malsorën. Se di. Po, ju kam këshir. Jena kanë shumë shok të mirë, a din kështu, non-stop, kena bëha i gare. Po tani, qështu, jena pas edhe nuk pak, e tani apet jena ndreq. Ano, se, po e vëno të një... Juve dhe pjo shkan shumë mirë. Pa e ndyrë, të Marjan. Bashdene qështu, mëse nalni. Jo, mëre, nuk e kam një tish. Unë jam support me ty. Pa e ndyrë, të dhoni me ty, e. A më në disha që bëjshë me gitarë, kënojshë? Po, në qështu, herë kënojshë, herë rëshëm, adin në sështë që këmë bërë shumë kësi ljoja, hajde ta bëjmë një lojt madhe, se diçka. Unë këmë hi qështu, kush ka qëllu nëse ka dosh me më respektu, diçka, ose, adin, kejtë spontan. Valoj me thëmë drejtë, Arjan, ta kësha pas zonin tonë, në ja kësha njësë. Si që anë ollë që të kënë të bëkonë? Valla, kom shumë, kom plët demët në kompjuter që alo si kom qitë, kom kom treja, adin që... Nëse e ki talentin, nëse e ki zonën, unë pëtë thëmë drejtë, si më ka trej, viqë që jemë me ty këtu live, unë pëtë thëmë drejtë, e ki zonën e mje, kështë mund me bune sen, më se hu burë, fajmë dirë për ljullin jesë. Falim dirët shumë, po adi qysh, unë e nashta dhe pak kësë shikëm nejtë goti shumë, po në fillim kërja këm njësë me muzikën, e. Ka pos njerës për shumë që se kanë prit mirë për shkak që më kanë njëftë që bëja i gore. Tani kanë menu që unë e përdu me shfridzu me dojnë muzikë. Po kur gjosë është keshë nëse din mi bo dyjat për shumë, dhe din. Këtë e në manë. Që më të rri që shije, edhe vazhdo, më si një gotë tjerë burë. Tina, fajmë djetë, Erisi. Po tani ma erë... Veç vazhdo burë, se këtë bosh pak ma e vjetë, tani thush që nuk e provova. Që nuk e bona. Normal, normal. Ej, faleminderit krejtve. I love you all. Tani kërë jam konë ma e ri, se ta shikëm bërë dhe vjetë, adhona. Në kërësi jam e ri. E ri jam. Po që e mullë, e shë si hobi, apo? Po, e bëj që tash për qefë. E më duhet për shemull hobi për punë, s'ka ma mirë. A di qysh, në Kosovë është zërë me konsideru punë do artista të ri që dojnë me hinë muzikë se s'ka shumë p***. Vesh nëse dhejsë si do në gjuhë një menjëherë edhe tani mja njësë në koncert e sene. E këta që mënuhen për shemull në fillim, ta kanë vju sa pak, nuk i nje kërkush, nuk mujnë me lonë bashkëpun primore, po këpëtën, se skopore. Po edhe ta rrëmë një kanë njësë ka dhe ka dole, që shtu mund që do t'i me. Ja, normal, normal, normal ajo. Se ba ta me një me nuk e kam bëzë. Normal ajo, së diskutohet. Po muzika lypi investim shumë. Po, e di, e di. Dësh me pas pare shumë, me qitë në nëqizime, në spote, në marketing, në krejtë senet. Dësh me bua dhe shtëm reklam. Qa jo, është krejtë kërësurja. E di, e di se dhe një shok jemi ka bu... ka bu muzika dhe në ka tregu që shkjecke po. E deshe paka shumë, dhe me thonë. E te, a ki kështë në i hobi? Unë e kom pauzë, valojnë, kom lujt 20 vjetë, kom lujt futbol, a mu baksuz, burë, vëqë. Lëndime, kom pose dhe elash. Ka pozit e këllut? E sëllë kom lëjt. Se edhe... Ja kom... E kom kërësit zisa ja komen... Edhe nuk u nalqa, por se... E dojshë shumë tuk, ne duha ljau, amo... Tani e theva kravi, këtë tash e kom këtu një plantaush me 6 qrofa, se im rëdzu keq. Tani ju tutëm ja njisa apet, amo... Apet ja njisa... Tani bashkë atër ku... E njëva vetën që jëmë kështu që kam kondicione krejt, ordzovajnë onë tjetër dhe theva onë tjetër. Ta është këtu një planantaush me të shrafa. E dhe thash, boba më thejka atërë kërë këmë kërësit komën, o t'i djevull, li fotbollë. Po pas fatin tanë, që jam e bo. Ka njerë jam dhe sene, dhe sprova një që ti qenë edhe zutë, e adin nështë ta është si shej me t'kallë zutë që i e për diçka ma mirë. Po të? Kërë si duhet, edhe unë nështë...
A unë nështë ta menoj që muj me knu ose diçka, po nështë ta zoti ma jap qatë sprov, që unë mësë me pas ma shumë vazhdimësi, se nështë ta sëmshe që aty, ma ka qelë një rrug tjetër dikon, a vëdim. Po dhe shumë nuk ban mu në varë në qatë sen, a vëdim, po me balancu, me dhe vetë ku je. Aja pi me kokin vetë, nështë ta mja nisë me bo rap. Mërësi dijetë? Jo, ja, me muzës jam mërë për muzikë, se kam zëmë. E njësë shumë faleminderit, Tina, Nesha, Zada, Arisi, tamve shumë faleminderit.